Rreth 50.000 kundërshtarë të një projekt ligji për agjendat e huaj që rrezikon edhe lirinë e medias, marshuan në mënyrë paqësore në një shtrit të dendur nëpër kryeqytetin Gjorgjan të shtunën, pasi Shtetet e Bashkuara thanë se vendi duhet të zgjidhte mes ligjit të stilit të Kremlinit dhe aspiratave euroatlantike të popullit. Ne jemi thellësisht alarmuar për kthimin prapa të demokracisë në Gjorgji, shkroi këshilltari për sigurinë kombëtare të shtëpisë së bardhë, Jake Sullivan. Parlamentarët Gjorgjan përballen me një zgjedhje kritike nëse do të mbështesin aspiratat euroatlantike të popullit Gjorgjan ose do të miratojnë një ligj të agjendëve të huaj të stilit të Kremlinit që bie ndesh me vlerat demokratike. Ne qëndrojmë me popullin Gjorgjan, deklaroi Sullivan. Projekt ligji i cili do të kërkonte që organizatat që marrin më shumë se 20% të financimit të tyre nga jashtë të regjistrohen si agjent të ndikimit të huaj. Kjo ka shkaktuar një krizë politike në Gjorgji ku mijëra njerëz kanë dalë në rrugë për të kërkuar tërheqjen e tij. Protestuesit të shtunën valvitën flamujt e Gjorgjisë dhe të Bashkimit Evropian. Qeveria duhet të dëgjojë popullin e lirë të Gjorgjisë, tha një protestuese në kryeqytetin e vendit, Tbilisi. Ne duam të hymë në Bashkimin Evropian me kombin ton krenar dhe dinjitetin ton, deklaroi një protestues tjetër. Parlamenti, i cili kontrollohet nga partia qeverisë së ëndra gjorgjiane, dhe aliatët e saj, do të fillojnë seancat dëgjimore të komisionit për leximin e tretë të fundit të projekt ligjit të hënë.